Gjashtorët e fundit deri në takimin e lajmëruar për në orën 17 mes kryeministrit Edi Rama dhe kryetarit të opozitës. Ambasadori Donald Lu është përqendruar në një agjendë hedhshme dhe intensive në përpjekje të një suksesi për dy reformat më të rëndësishme, atë të drejtësisë, ku SBA-t kanë investuar thellësisht dhe reformës zgjedhore. Në orën 11:20 minuta, ambasadori amerikan Donald Lu ka hyrë në Partinë Demokratike në një takim kop më kop me kryetarin e opozitës Lulzim Basha. Takimi ka zgjatur rreth 50 minuta, por biseda ka vijuar deri në ambientet e jashtme të Selisë Blu, ku kryetari Basha shoqëroi në IKI ambasadorin amerikan. Zyrtarisht nuk informohet për çfarë është diskutuar, por burimet i thanë Ora News se ambasadori amerikan Donald Lu është informuar nga kryetari demokratëve mbi procesin e diskutimeve mes dy kabineteve, në përpjekje për të raportuar çështjet dhe mundësinë e arritjes së një kompromisi. Basha u duk i qetë në përfundim të takimit, ku pasi përcolli ambasadorin amerikan nuk kurseu një përshëndetje për mediat. Vetëm disa minuta pasi takoi ambasadorin amerikan, kryetari opozitës Lulzim Basha la zyrën e tij për t'u drejtuar zyrës së ish-kryeministrit Sali Berisha në një takim që zgjati disa minuta. Ndërkohë, Basha nuk ishte i vetmi nga demokratët që vizitoi zyrën e Berishës ditën e sotme.